Kaloj e para vetë me zë. Okej, na. Me e para kamrën. Kaloj aty. Amo gjë. What's up, my nigga? Po ku je mërci? Ej, pas ka kalat bukur Berati. E. Tupi me limi. Tupi me limi. Kuri u të të sin, pati po të mos mbin, një shok prej makin, sa në qitë prapin, ka du vi brinkin, leku mi me qant, i pashtre me tank, ju nuk keni pant, jam i Ju jeni trop. Olim Hoti. What's up? Atë ka mungu vlla jot aty ajoro. Kush? Atë ka mungu Kozaku aty uro. Kazak. Koskozi. Çeldim, çe ndodhi? Zogu na shumë. E, Olimo. Ja, A pseu. You know, brothers in the building. E, se dy serioza në në motër. Ka t'ja ka zë kasaforte. A bero. Qyre, qyre si të kasafort nuk i pa një tonë, qështu kasaforte. A be. Kjo kasaforta. Çeldim. Olimo. Sa? Duhet me i thonë tërë njerëzve vlla im, ju që ma keni shpërnda këngën, shpërndajeni edhe një herë dhe ma bëni tagun këtu o vlla, jo atje, na qi. E, Kozak Brashi është moj forti, a doni me mëj? Në në botës ka, keni pa karkaleca crudo. Ka Viola. E, Olimo, pasha zotin e madh, më ke pas thonë dikur o vlla dhe nuk të harroj atë fjalë që o Kozak, mos ja rras kërkon.